Presidenti vendit Ilir Meta ka pritur në një takim aktivistë të shoqërisë civile dhe antar të botës akademike të angazhuar pranë Akademisë së Rënjë Tona. Meta shkruan në rrjetet sociale se ata i shprehën shqetësime të lidhur me çështjen e negociatave me Greqinë. Mëtej, Meta shkruan se kryeministri detyre Edi Rama nuk është konsultuar, nuk ka kërkuar dhe as nuk është pajisur me ndonjë autorizim nga presidenti i Republikës sipas detyrimit. Zgjidhja çështjes së detit me fqinjen tonë Greqin ka çuar sërish në zyrën e presidentit përfaqësues të shoqërisë civile. Në një postim në Facebook, Meta thotë se me kërkesë të tyre priti sot në një takim aktivistë të shoqërisë civile dhe antar të botës akademike të angazhuar pranë Akademisë së Rënjë Tona, të cilët i kanë shprehur shqetësimet lidhur me çështjen e negociatave me Greqin për delimitimin e zonave detare midis së dy vendeve tona. I informova se kryeministri i detyrë Edi Rama nuk është konsultuar, nuk ka kërkuar dhe as nuk është pajisur me ndonjë autorizim nga presidenti i Republikës, sipas detyrimit të vendimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2010 për të negociuar apo për të diskutuar me Republikën e Greqisë në emër të Republikës së Shqipërisë, në lidhje me çështjen e kufizimit të zonave detare dhe aq më pak për të vendosur apo dakordsuar nëse kjo çështje do të shkojë për alternativë në ndonjë nga gjykatat ndërkombëtare. Meta siguron të gjithë qytetarët shqiptarë se do të vijojnë të ushtrojnë detyrat e tij me përgjegjësi maksimale shtetërore dhe kushtetuese, dhe se nuk do të pranoj për asnjë çast të cënohen interesat shtetërore dhe kombëtare të Republikës së Shqipërisë, nga cili çdo individ që keq përdor autoritetin e deleguar nga populli shqiptar.